shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Jemi krypër së një apartamenti në GXL. Jemi tani në një situatë interesante. Cubi je komandantja e ushtrisë. NATO në ka parajbruar që duhet të rrisin performancën. Në të kundërt do na nxjerrin jashtë. Bëj diçka, jepi shumë stërvitje, përgatite mirë ushtrinë se na e kërkon NATO-ja. Okej, okej. Ushtria 2XL, paraqit forcën! Surdo, kapitan, kup, kup, kup! Ushtria të tjerët? Për që forcën? Julian Teda! Po ku i marrë, hajde këtu mërë e ti! Komandant! Hajde mërë e këtu, po të temë! Ushtar Juli, gup-gup, se s'ke marrë kapele, ushtar Juli, gup-gup-gup, e kam ndruar në mbrëm, isha t'i gup. Gati tu! Okej, qëtësoni, qëtësoni, qëtësoni. Kjeri njoni ati, ka. Qëtësoni, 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 ashtu. Më të gjoni me vëmëndje. Më falë, përse da keni thëritur? Sepse kam një lajmë shumë të keshë për ju. Do ikim në frontë? Jo, more... Do na ulni rogën? Po, jo, more... Do na ulni pantallonat? Qa thua, more? Ska lidhje fare me këtë shumë? Falë, nuk kam Urban mas një vjetës? O, zoti madh, ka Urban, po të shi ta mbyllim të muhabet. Kemi një komunikat nga NATO. Nga NATO? Në të cilën duhet, po. Po, se qo dhe do dite? Nga NATO, mo NATO, forësat NATO. Generali, gup, gup! Po, NATO në vëzitë. NATO në vëzitë. Akoma, akoma, pas... Gati, tu! NATO ka dërguar një komunikat në të cilën shkruhet se nëse nuk mblidheni dhe të përgatiteni mirë fizikisht, atëherë ju do të hiqeni nga NATO përgjithmonë. Jena mirë fizikisht. Si çfarë thot? Jeni mirë. Ku je mirë ti? Ku je mirë? A shikon veten ti ku je? Se moj. Si çega atë bark, po je mirë thot. Ç'kemi komandant? Me lekët e mia kam bër. O zoti. Do ikësh i pari. Tani më dëgjoni me vëmendje. Për t'ju përgjigjur standardeve që kërkon NATO, ju kemi sjell një super trajnere, të mrekullueshmen Claudiana Shala. Bëhuni gati, djema, gati tu! Mirëse erdhe, ushtria jonë. Stërbiteve parti në mënyrën më të mirë të mundshme, për të të kemi thirë. Mirë nuk është veshë ushtarë kjo! Gati tu dhe që me gojëm! Muzik tu. Mirëse erdhe, ku ku? Jemi gati! Hajde, ushtrimi parë, rështojmë i gjithë rrët e qërpë. Rështojmë i gjithë rrët e qërpë? Pa, rrët e qërpë, rrështë, ne. Jo, jo, rrët e qërpë. Rrët e qërpë. Qo, qo. Kiri këtu më mërë. Kush, unë këtu. Hajde, gjunjët në gjithë. Qo, një, dë, një, dë. A jemi gati për nata apo për qa jemi? Po, po, gati, gati jemi! Ape jemi për gati morën, për një lëbise mo qafë sot ajo! Se ngrejmë do se... Ngrejmë, ngrejmë! Përpishu, përpishu! Ngrejmë! Guf, guf! Do vazhdojmë tri nata apo jo? Të me kërë, gremi fut! Guf, guf! Ngrejmë jemi! Po, po, ngrejmë ti! Po ti ku ke arti si pjeshtu? Ishi ato taka, ku ke arti si pjeshtu? Po, nuk rrit do të në. Ishi... A i gjështë atë, pëse kja si pjeshtë? Hajde si banane, këto dalqe! Si banane, pas nërë vetë? Unë jam generale! Generali është për t'i mësuar, hajde shpet, ushtrim! Ulemi në pomë, shpet! Në pompe! Pa! Vetëme! Ullu! Shtriu t'i ore, shtriu t'i, bëj pompën! Ulluni, ulluni! Ullu në gjoj! Qaj t'u botëm, qaj t'u botëm, qaj më i djetë! Ullë atër, të e kështë, ishë të zëtë, unë mirë, ti para. Nuk shëtë kafit. Nuk shëtë kafit. Nuk shëtë kafit. Kapitene, kjo është isë urë. Okej, ullëm i gjithë dhe qojmë i gjithë shë, op, qau. Gjagi, pati. Ta, ta, ta. Ullëm i. Tu, tu. Shëtë e nëmër 2. Mëllëm, dela, tu. Qau, bravo, ullë. O Eliona, domi qo! Qo, qo!
Okej, okej. A jam një me zysha. Shumë mirë, këtej zysha, këtej zysha, këtej zysha. Djalë. Dhe shto është gjithë, në resht. Bo në resht. Keni disiplina për? Po. Hajde ulemi gjithë. Prope? Shpet. O që nga gjithë? Kisi morë në i birë. Ullu, qa? Ullu ti. Shpet gjithë lëjmë kamët, shpet. Shtri, ullu, ullu. Ullu mërë. Push me! Që do shkem në ato? Ju lum? Në lodhe me zysha, në lodhe. Jeni të papar. Po kjo është vetëm filimi, kjo është vetëm filimi, ka këtë pak më fort, më fort. Ajde, shpejt me vrap, qo. Me vrap, me vrap, shpejt, me vrap, shpejt. Shpejt, ushtria me vrap, shpejt. Ajde, shpejt, vrap, presh, vrap, vrap. Një, dë, një, dë, një, dë. Hajde, shpejt. Ajde, këtej, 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 na, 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 na. Këtej, këtej. Bravo, bravo, njësh, këtë do të apem komandam. Vjemi në rjesht, prap. Bravo, avasht, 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 qëtëso. Mirim, se po t'jë shtrimi, ulemi, hop. Qoni me përcim. Opa, për pjeshkat, për pjeshkat. Dakord, dakord. Hajde. Hajt, fila, ullu, që ndo me pa? Ta shof si bor. Para mrapa, si do me pa? Mrapa. Rijetë. Ullu, vëzhdo. Kapiten, unë jam i mirë, këkri u shtriti, gup, gup. Ullu. Ullu. Po merni shëmbull, po merni shëmbull, more. Jo, ta merni marë shëmbull aty. Qa të bërni marë? Po si ta marëm shëmbull, kapiten, gup! Ja bra, si që para jo shkoje! Dveshim të ne taka! Po jo, po nëziri more, nëziri këto, nëziri more, nëziri more! Ajde, gjithë qunat pompa, 10 pompa, ullu! Nëziri more, hash! 10 pompa, ullu qunat! Oh, ti shoku! Ullu, 10 pompa! Po s'pëllë do të do mamë, me? Po s'pëllë do të me gjithë me? Po ne që jemi në kempë. Oke, vetëm Visjani, vazhdo Visjani. Ti ri në kempë, ti ri në kempë. Filo. Në kempë, në kempë. Përsa. Një. Tre. O, që më desh më të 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 të? Katër. Në shof. A ty majtu. A ka mundësi me i vajzë në leshtë bëjmë pomba? A ka mundësi tani pushoti, ti për jek lejni? Pushonish, qovëm ushtarën e talentum, hop! Ka më grosh, grosh, grosh! Qo? Mirë, shumë mirë, shumë mirë ushtarë e gleni, bravo! A mbarua me? Jo, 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 jo. S'keni mbaruar, keni akoma ushtrime. Ku je, më zyshe, ku je? O, vaj, këtim. O, falj. Këtu. O, o, zysha, të në bërsh një ushtrim dyshe. Ajde, kape me përdore gjithë shumë që të njofim një një tjetër. Mira, kapitet. Ushtrim tjetër, të ishe da. Dyshe, dyshe. Dyshe, dyshe. Ajde gjithë si grupë, si që jemi, ajde. Ulemi. Ushtrim të lava. Qo, op, tre. Opa. Op, katër, po muzika, përsh. Opa. E, mo, qke. Mau, fort. Po man, po man. Apo së shku? Vazhdojme. Do vazhdojme apo ja, apo ti ka poma? Do vazhdojme, do vazhdojme, do vazhdojme. Do vazhdojme, do vazhdojme. Me 5 minuta përshim. Që bëngojnë se do vazhdojme. Po tjerë si dhe po përshë tualeti. Shumir, bravo, bravo, kjo është qëllimi. Hajt. Hajt, të dhe. Pogonishte, që do bëjmë tani? Një pogonishte do bëjmë tani? Që do bëjmë? Jo, do bëjmë ushtrime, dyshe, dyshe. Ajde, ullime edhe bëjmë ushtrime. Helde, bëjmë zyshen. Ajde, këtu ti. Kua zysha? Ajde, bëjmë. Dhe gjo, quna, bëjmë një treshe juve? Bëjmë një treshe. Ja, s'kajte, bëjmë pushimu, nuk ka problem. Ne ta bëjmë dyshe. Ajde, bëjmë një treshe ju? Bëjmë një treshe ju të. Aty, aty. Hajde. Dyshe, dyshe, bukë feste, dyshe! Pusha! Pusha, gjithë të dështuar që keni në ato, s'keni për tyrë, keni për dalë, më shpejt keni për dalë, se keni për tyrë. Ja, ja, ja. Dëgjoni, dëgjoni, një sekundë, se ne kemi një ushtar shumë special, i cili bën që të gjitha ushtrimet. Ku e ke? Ku është? Albano Bogdo, paraqit forcen!
Që i ka në banjo? Jo. Oh, yes. Ushtar Albano. Erë një. Tregoj se çfarë ditë bësh. Ajde Albano, shohim sa pompa boti. Jo me mua, jo me mua. Albano. Ben shumë. Sa pompa boti, pa ato dy pjesë. Voj pompa, unë i poshtë zakonisht, lale. Sa boti? Ri unë poshtë. Me ashash. Pompa, pompa, Albano. Lale, sa mi që ke bom. Pompa, pompa. Pompa, Albano, pompa. Duhet me bom, pompa të shi. Sa pompa. Ajde, shtriu. Bëm ora 7, se sa bës ma dish kotë të teket. 7 pa 5 ora, ajde. Bona i spinello jam në botën time. 7 pa 5, jetë njësht. Sa da kaloj, qaf qaf plakët. 100 pompa, 2000 pompa, lale. A mund, keqen, se qek edhe këshu si e mirti. A, këshu, qaf, si duke, mirë. Që ka kjo më gërë sa që fitoj ato mërë, ato të peshave, erkanë që rimaj. Uaj, gjitha. Kjo goca. Erkanë, se e bukë që plakë. O, është instruktoria më plakë, o karë për të da bërë. Instruktoria. Ka zonë, kej, ta shi duhet me bërë pompa. Ti isha me i miri, vazhdo. Veni muzikë. Vazhdo. Si bërë pompa të. Albano. Pes 2 sekonda, shumë mirë, bo. Ti mund të bëj dhe qëra të tjera. Falemderi, që dorën në gjithë? Falemderi. Ka marrë në rajin e... Të bëj dhe kaj logis? Sa bëj skoca. Falemderi, falemderi. Ajë, dë gjithë kërcejmë të në. Do kërcejmë dhe shi. Do kërcejmë dhe shi. Me pompa, vazhdo. Dhe së kërcejmë, të bëjmë shi një Ege, e kërësi në bashkë, Ege, haj, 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 haj. Si dukemi, si dukemi, jemi gati për në nato. E mund ushtar dhe theo para. Se si jemi gati për në nato. Fali sekundi, sekundi. Zonja e zotrinj, ishte Klodiana Shala, një vojtë të gjitë të forte, forta. Pak publicitet, edhe i këthemi pas pak, do këthemi një tjetër situatë në Bryxte, në apartamentin Bryxte. Falemderi, këthemi pas pak. Falemderi, bravo.